Bile ato ndoshta nga mbiemri mendonin që jam japonez dhe kur dola kështu i gjatë pat një zhurm në sallë, ishin ndoshta pa kënaqur që nuk isha japonez, po kjo s'ka shumë rëndësi. Mbas koncertit ato erdhën të gjithë bashkë, muronin dhe ishin shumë kënaqur nga muzika që unë luajta, po një nga ato më pyeti nga je. Dhe unë i thash jam shqiptar dhe reaksioni gjithve, ishin shumë, ju shqiptarët jeni gjithë muzikanta. Me gjithë se nuk është e vërtet, matematikisht nuk është e vërtet, unë u gëzova shumë, këtë më bë shumë qefi, sepse para 10 vjetësh në Francë, kur thoja që jam shqiptar, më thonin, ju jeni ato që keni ikur me anije. Do më thanë, pak nga pak, imazhi i shqiptarve ka ndryshuar në përbot, do më shqiptarët të ashtë përfaqësohen, jo vetëm në fushën e muzikës, po edhe në fushat të tjerë, në mjekësi, në inxhinieri. Shqiptarët që njoh për shemb në Paris nuk janë shumë, po punojnë gjithë, janë mjek, janë profesor, janë inxhinier, janë biznesmen. Do më thanë, kur flasim për shqiptarët, nuk janë ato atje, jemi ne, gjithse cili nga ne, që me mund dhe me djerës dhe do të thoja me ndesh më i kemi ndryshuar imazhin e shqiptarëve dhe Shqipërisë. Po kush më mirë se këtë gjë mund të tregojë një person që jeton në Shtetet Bashkuara Amerikës. Nuk e di nëse ka vënë re një pro-amerikanizëm shqiptarëve. Shqiptarët duan Woodrow Wilson, ish presidentin e Shtetit Bashkuara, Bill Clinton që ka ndihmuar në çështjen e Kosovës, por edhe George Bush, i cili ka ardhur në qytetin tim të lindjes, Fushkrujës. Nuk e di si qëndron kjo pjesë. Si sa të suportueshëm janë shqiptarët në Shtetet Bashkuara Amerikës, duket se janë një komunitet i konsoliduar. Unë mendoj që edhe në Amerikë, ashtu si kur se tha Genci, edhe në Amerikë, emigrantët shqiptarë kanë ndryshuar, kanë kryuar një reputacion komplet të ri dhe kanë ndryshuar imajnë e Shqipërisë më pashme. Të gjithë fëmijët e shqiptarëve, dhe me thëmë brezi i ri, vazhdojnë shkollën me rezultate shumë të mira. Aktualisht është kryuar në Amerikë shoqata e mjekve amerikano-shqiptarë, dhe mendoj që reputacioni i shqiptarve kanë ndryshuar jashtëzakonisht në krahasim me përpara. David, le të flasim pak për disa pjesë tjera të zotit Ibrahim Tukiçi, për të rikthyer edhe njëherë tek ky personazh me shumë dimensione, pasi edhe unë dua ta bëj bisedën disi të larmishme, të kthehemi njëherë tek ky, të flasim pak për shqiptarët në përgjithësi. Nuk e di, sa ju mungon babai juaj në këto momente dhe a mendoni ju se e keni plotësuar gjithë ëndrrën atij deri në këto momente që po flasim? Sigurisht ai na mungon shumë fizikisht, por na mungon edhe kuzhina e tij, sepse ishte edhe një kuzhinier shumë i mirë. Dhe me këtë rast, me që folim për shqiptarët, shqiptarët janë shumë artista dhe në guzhinë. Unë që kam hangër edhe në Itali, edhe në Francë, që shuhën për guzhinat e tyre, ta që që jam këthu në Shqipënje, gjej vetë shumë mirë. Sepse këtu guzhina është shumë loshme. Është, dhe me thënë, edhe e influencuar nga përëndimi, por edhe nga orienti. Pra kemi një guzhinë shumë loshme dhe shumë mirë. Dhe baba jonë ishte një guzhinjër shumë i mirë, por kishte një gjaj që i herte shumë kripë. Nga i herë më boni peshku, në është me shumë kripë, sa që a i hante shumë vetë, unë jo shumë, edhe më panë syrë, më sa, e ka i qikë shumë. Sa që baraj nuk e di, a ke bo me uja, po me ujdeti, se ishi ma fërdeti. Me gjitha të, a i e futi peshku dhe lau dhe hangën pastaj. Por, dhe me thënë, ishte shumë, na mendonte shumë për gatimin tonë, mama ishte i guzhinjere shkëllqyre, po a i e konkurante dhe nga njëherë kalote. Bile unë si David, njëherë kam marrë në Itali pjesë në një konkurs në një guzhinjere, edhe të thëmë drejtë nga 10 guzhinjere italian, do të që dola unë i pari, sepse pareqita një salat, që e sajova, me një gjë që i bënë të gjanët e rumulakta, mora patatet e zira, me atë i bënë topa-topa, që i rova kokërët e rushit, i bënë me karotat, rumulakta, gjithë shka, dhe avuna emnin salata shqiptare. Dhe kjo ishte shpike e jota? Shpike e ime, kompozimi im, po do t'i që edhe peshku... Kompozime dhe në negativ. Guzhinë edhe futa në të qesën për alumini peshkun, duke i futi qik këshu përcemo, lësit e majdanose, e qik voj, dhe dhe fitova qëmim në parë në guzhinë. Kërku më prapë që të marrë pjesë, ja i thashë, ato tafti të marrë pjesë vetëm i herë. Nuk e dashë të thyesh rekordet tjerë. Në me thënë, babaj në mungon në këtë pikë në gatimit, në qenë edhe të fizike, a ishte shumë optimist, me shumë humor. Kishte qep, luanim shumë lojra në shpi duke fillu domino, 500
ping pong, u kthehet në shtëpia jone edhe në sallë ping pong, tavolina u kthehet në tavolinë. Gjenci ke mësuar fëmijëve domino apo jo? Po. Po, kam mësuar të gjithë lojrat që luajmë. Po, jam munduar që gjitha shumë gjëra të ngjasojmë, ta kopjojmë babain, megjithëse gjithmonë kopja është e keqe, po në këto pika po. Gjova që dinin dhe shqip apo? Po, jam munduar që ti flas shqip dhe ato flasin shqip. Një, me që babai jon kishte humor, një anekdotë të vogël që i lidhet me vendindjen tuaj dhe me babain tuaj të nderuar. Unë kur isha i vogël, Davidi punonte, Davidi punonte në Kruj dhe shpesh herë më merrte si pianist në shtëpinë e kulturës në Kruj dhe kalonim nga vendlindja juaj në Fushë-Kruj dhe kur u bë një ditë një provë gjenerale, ashtu siç babai im na mësonte, i tha mamas që ty djem duhet prezantohen shumë mirë dhe ma hekurosën kostumin dhe këmishën dhe u nisëm me Davidin me autobusin që nisë e ke lidhja shkrimtarve. Dhe mbritëm në Kruj, në Fushë-Kruj, më fal, dhe atje kishte shumë njerëz dhe takum yllin babain tuaj dhe unë nuk hyja dot se kisha kostumin që ma kishin hekuros shumë mirë mamaja dhe ylli me gjithë Davidin mshtyn nga mrapa dhe kur dola kishte aq shumë njerëz sa kur dola në Kruj dola kët me kostumin me rrudha dhe gjithë ajo punë miku. Atëherë ylli babai juaj dhe Davidi më than dëgjogens bëhet kundër të nesër veç një kostum pa hekurosën se të hekuroset në autobus. Edhe kështu që e bën ditën tjetër, erdha me kostum dhe me hekurosë në Fushë-Kruj, deri në Kruj, dola me kostum të hekurosë. Zonja Leila, dalemi pak, cila ishte gjella juaj e preferuar që gatuan të babaj, me që e preku Davidi? Unë mendoj që ai gatuan të në përgjithësi shumë mirë, po gjella e preferuar ishte peshku. Dhe ima bajodia me të ndërë. Me shumë kryp? Peshku me shumë kryp, si ka qëlluar peshku juaj, flesë? Mendoj që... Pasitaj bënte një gjo që se ka bo kush. Bënte me kunguj, bënte një amëlsin që quet lakurish, dhe thonte, unë bëj një amëlsin që se ka bo kërkush, amëlsin pornografike, se lakurish. Ishte dhe në Shkodë, ishte i famshmën për krapin, për peshkun që aje dinte dhe sezonin kur duajt bërë, bile njëherë më bajmend në shku me tren në Shkodër dhe atyt në stacion e trenit, unë ishe i vogël dhe me Davidin dhe me motrën, kalonim dhe me mëman, dhe dikush me biciklet dhe ndorën tjetër në bante një krap që i bishti i takon të në tokë. Edhe babaj tha, e paske zjedhë mirë këte krap, e i tha, ashtë për ju, tha, e ka marë për ju, do e dinin që babaj do vinde dhe kishin gjetë një krap që a i ta gatunte. No, ishte i famshëm në Shkodër për krapin si që gatunte a i. Krapi që sot a shumë mungon në liqenë në Shkodër, gjithës e si, David, do të flasim pak për histori tjera të babaj tuaj. Nuk e di sa i kujtoni pjesën të kësa dinit shëtitje, për shemë, ndonjë veçanti. A ne ditë që me bicikleta, vazhjimisht nga liqeni, bile nga i herë, e kemi pas shumë që e vdetin. Po në detë shko shimi muj, kohën tjetër të liqeni artificial, atër ka pas uj ma shumë, nuk është sot, nuk më të lash. Po atër ne i bishim liqenit kryqet të këthore, me gjithë gencën dhe me babajnë me notë, dhe me bicikleta, dhe pas taj kur u bon, në moshën 60 vjeqë, mos të gabojmë 65, kishte qef të ishte Guinness, dhe më thënë, bënte një diçka që se kanë bot tjerë, dhe më thamu do ikim Shkodër me biciklet, që në to bicikletet kineze, po të shkosh nga Laçi, se dhe në Laçi ku me në fakt me tren, nuk du të gënjej, po nga Laçi, dhe në Shkodër, që ku ke gjatë, ajo shala ishte e fort, ku shku më lejsh, na u shpu bicikleta. Edhe, tashi, baba kishte me nuk për gjitha, kishte marrë dhe komardare dhe ashtu mastic, unë i thash, nalu i kamion, tha, do një ty që në Shkodër. Ja, ja, tha, baba, nuk e prishate, rekordin unë, do t'ikim me bicikletë. Me tha, në njëti bicikletën, kur kemi mërë në Shkodër, unë me thonë drejten me zihetësha, nga shalam, kishte vra shala, kërsa i neti me motërën e vetë, derë me snatë, duke të regu barcaleta, e këshu, dhe me thonë, ishte një tip shumë sportiv, e kishim, ne në kam su që ta dumë shumë detin, ne vazhdimi shkonim det, dhe unë, atë në Italisha, shumë i knashëm, që shpia unë ku banoja, ishte 300 metrë nga deti, dhe kjo më jepte një satisfakcion dhe një inspirim për të bërë një muzikë bukur. Zonja Leila, cili është momenti me i bukur që juve kujtoni, të kësa neve parashtruam disa për tyre, me babajnë të uaj, po edhe me vlezrit, një qasti lundur në familje? Duhet me ndohë. E di që është pak e vështirë të përzjedhësht. Qasti të ishin për ditë bukur e shpinë tonë, sepse të shpinë tonë ishte lidhë e shkrimtarve, po shpinë tonë umlisën gjithë artistët për klujt me letër. Dhe aty të bojë, do më dhe të kishe i kamerë ti, sot, po të kishe që faqë atë lojë që i bësh aty, se ishin 2 e 2, domino. Edhe kishin bërë shenja që i përshemë, do pjo 6, a i ishte kësho,
Dallan, boshin shenjë një tjetër, kurse partia tjetër kishte bërë do pjogjashtën me shenjë kështu. Edhe ne që ishim spektatorë. Ato e kuptonin njëri tjetrin? Ato e kuptonin, por nganjëherë ngatroheshin. Edhe kjo ishte më e bukur. Ndroheshin dyshët. Krijoi një komedi, po të them. Aty ishte përditë spektakël. Këto artistë tonin që në shtëpinë tonë ka estrad pa parë, estrad gratis. Do vinin shumë artistë, jo me lut, po me palojë. Dhe pastaj bukur ishte që baba imi ishte shumë gjeneroz, si themi këtu, gjeneroz bujar. Domethënë ai gatunte për ne, po gatunte edhe për gjithë shokët. Ka herë ne që vishim vonë nga shkolla, gjeshim vetëm langun, se mishin e kishin hangur shokët e babës. Dhe ne i thirrshim të gjithë Agja Avni, Agja Gjon, Gjoni Athanas, ose që të themun ty, Agja Ramis, kurse Gjagja i vërtet, që ne i thirrshim Agj, tha i ditë. Po mirë më tha, sa Agja pas këne ju? Unë jam Agja i vërtet, po mu që më ngele të shikur ju gjithë dhe i thoni Agja. Me gjitha te, ne edhe sot e kësaj dite, këto artistë të mëdhenë e i thrasim Agja Avni Mula, për shemë, apo Tetanina, ndonë se ato jemi bë kolegë tashmë, me gjitha te, në ka ngellë kjo lojë respekti për kolegët e babaj tonë. Ok, kush është pjesa që ju mungon më shumë ka babaj në këto moment, edhe pse jeni në një moshë madhore, duhet thënë? Ka një diferencë, sigurisht, ka një diçka që gjithmonë prindi ndikon, mungon diçka? Si që thanë edhe Davidi Megencin, mungon fizikisht, dhe me thanë kjo është shumë e rëndësishme. Është dhe një arsye tjetër, sepse ai ishte aq optimist, dhe me thanë gjithë jetën e ti, sa nuk mendoj që do vinte një ditë dhe do vdiste. Dhe me thanë, ishte vdike e ti ishte shumë e papritur. Por me gjithë atë, dhe me thanë vej pra ti e gjithë këto kujtime që i përmandëm, dhe me thanë nuk ne akoma jetoj me, dhe me unë jetoj me kujtimet e ti, sepse kujtimet dhe jeta e ti është jashtëzakonisht e bukur, edhe akoma unë nuk kam qenë prezente në vdekjen e babajtim, dhe akoma nuk e besoj që është larguar nga ne. Gjent, do të kthejmë pak të këto pytje tipit, nëse do të riktheheshim pas në kohë, qëfar do doli ndryshonit? Raport me babajnë, nuk e di një... Raport me babajnë. Raport me babajnë, sigurisht. Jo, është për mua është babajnë më i mirë në botë, asgjë, do t'i leja gjëret ashtu si që janë. Jo, do doja ashtu si që tha Davidi dhe Lilka që i t'ishte fizikisht, për një arsye, do doja që t'ishte të transmiton të shumë fëmijëve të mi. Mendoj që pak o shenë fëmijët e mi e ndjenë mungesën e gjyshit të tyre. Sepse e shofë që i afrohen me shumë lehtësi me njerës të moshëve që janë gjyshër. Ndo të doja shumë që t'ishin, edhe mamaja natyrisht të ishin të dy prezent për fëmijët e mi. David, për këtë tipar në optimizmit, besoj se juve jeni një nga to persona që ja u ka të zhëguar më shumë. Në biseda që kemi bërë shpesh, më duke një njëri, jo vetëm vital, por edhe optimist për... Po, mendoj njëri u se jeton duhet jeti gjallë. Do me, o t'jetoj o mos jetoj, një nga dyja. Por, besoj dhe në atë mbjetesën, do me thonë, mendoj, do se baba im nuk eksiston fizikisht, a jeton për sëri, shpirti ti është këtu midisnesh, jam optimist edhe për këtë arsye. Mendoj që njëri u ndron jetë, por kjo zdo të që shduket edhe nuk len gjurëm. Sidomos ka fatin aji që në jetën e ti ka një krimtari, len një gjurëm, kjo është një fati matë dhe unë mendoj që këte fat ne kemi pasur, duke pasur dhe një babat të tjil, dhe mendoj që dhe ne, fëmit e ti, me punën tonë, shpresoj që të lejmë një gjurëm në artin shqiptarë të paktën. Do doja të bëja edhe njërë të njëtën pytje që i bërë agencët pak mërë parë, nëse do të riktheheshim kohë, nuk e di, një moment që ndoshta edhe mund të keni zhgënjur babajnë, qëfar do të bërë të ndryshe? Them, drejtën gjitha do t'i kisha bërë si që i kam bërë, me përreshtim një rasti, që kërë pëllushim njërë futbol në plashin e Durësit, kishim vu dy portat vogla, aje ande unë këtej, edhe aje kishte barkë madhë, unë ishe i vogël, i shpejt, një moment sa do të me bërë gol të porta ime, i futë e së tërkampsh, e hola me barkë, e ranë barkë, e uqume më gjimu unë, hypa më pëmë si majmuni, maj plepit, zbërë pëtote, ja i thoshe, i këti shpi, basë të zbërë sot, këtë nuk do të kisha bërë, me gjitha te, kjo bënd të pjesë në ato lojrat që ne bëshim bashkë, edhe kemi luqë shumë gjana me babajnë tim, ishte një tip i humorit, në trajton të si shokë, bisedonim gjithë shka, dhe kote funit bile në Itali, kur erdi, kishte qef që zbashku të pinim edhe nga një lullë, blem të tërka i lullë, e mushim me duhan shqiptar, edhe në balkonat e ndezim nga i lullë. Sigurisht ne sot nuk e pim duhanin, po për këtja bërë qefin babës edhe ndezim nga i cigare shqiptare, kuptohet.
Genc, do doja të drejtoj edhe një pyetje faktikisht për gjithë ata që po na ndjekin këto momente, nuk janë të pakt ato që duan të bëjnë pianistë si ti. Cili është mesazhi juaj që jepin këto momente? Ato ndoshta studiojnë Akademinë e Arteve, ndoshta janë edhe gimnazistë. Po, jo, do t'i thoja mbi gjitha që s'duhet bëhen pianist si unë, duhet bëhen pianist si që janë ato vetë, do më t'japin diçka personale. Pianista ka shumë në botë me qindra mira, duhet gjithë se cilit të synoj të arri të japi diçka nga vetë vetja. Sot, sidomos me pianon moderne, si mund t'a quaj, s'kam dëgjuar pianista që luajnë keq, të gjithë luajnë mirë, po pianista që kam në memorie, ato që janë vërtet interpret, mund të numrojnë me gishtat e dorës. Do t'i mesajji që do t'i transmitoja, punoni shumë, jo vetëm që t'jeni pianista të shkëllqyër, po t'jeni edhe interpret të shkëllqyër. David, nuk e di kush vlerësohet më shumë këto momente, sa i takon pjesës pianistave, originaliteti, nuk e di stili t'luajtur? Jo, unë mendoj që pianista teknik bëhen gjithë, teknicien, do me thënë që ta zotojnë teknikën e pianofortis, por që t'jesh muzikant edhe të transmitosh të publiku nuk mjafton teknika, duhet kesh mendjen dhe zemën, pra ajo që shkon të publiku është emocioni, pra nuk mjafton teknika, teknika është një nga mjetet i cili duhet të shërbej që një pianist i vërtet të qoj sa më shumë të përcjell emocione. Pra, Genc, si kur ka bërë të improvizimet e ti, në trupin tim kam rënqethje, a i quhet emocion, dhe mendoj që Genc e ka këtë fuqi të transmetoj emocione. Pra, një pianist që është mekanik, do të thosha vetëm teknik, nuk arrin të përcjell emocione. Për mua ngelet një pianist, po jo një muzikant apo një pianist i madh. Domethënë ngelet në atë shkallën e një teknike. E qartë. Kemi mbritur faktikisht në pjesën e fundit, vetëm duhet diçka përshtuar, diçka që nuk u tha gjatë kësaj interviste, ndoshta pyetjet e mia nuk e nxorrën në pa, duke vazhduar me juve zonja Leila që ju faktikisht do të qëndroni disa ditë por do të riktheni sërish në jetën tuaj në New York. Pa. Çfarë do të na shtonin lidhje me babain tuaj, nuk e di, një mesazh për vëllezrit, për... Unë dua të shtoj këtë sepse këtë që vëllezrit e mi po e qojnë më tutje traditën e babajtim, edhe kjo mua më bënë që të ndihem mirë zakonisht mirë. Genc, çfarë nuk u thonë në këtë bisedë, po ta bëj këtë pyetje kështu të drejtë për drejtë? Jo, e ke drejtu shumë mirë emisionin dhe pyetjet na i ke bërë shumë bukura. Po, do të thoja, përveç dialektit shkodran që printon na kanë mësu, me Davidin kemi një gjuhë internacionale si që është muzika. Do një gjuhë që për definicionin që ka, është një gjuhë që bashkon njerëzit me njëri tjetin, i bënd t'i dojnë njerëzit, është një gjuhë paqësore, dhe kjo është një mesazh shumë universal që na bashkon jo vetëm mu dhe Davidin me babajnë tonë, po edhe ne me publikun. Domethënë këtë mesazh do doja të transmetoja në këto momente që bota është në një kalon ditë vështira, do doja që gjithë botat merren me muzikë në sensin figurativ të termit, që të ketë më shumë paqe. David? Unë mendoj që kënaqësia ime ishte që ne bëm një koncert, ndonëse babai nuk është, ne e bëm një koncert së bashku, bashkë me babajnë. Pra realizuam një koncert babai në retrospektiv dhe në dy qunat që jetojmë sot edhe krijojmë pra vepra të reja. Kjo është dhurata më e madhe që ne prindet na kanë dhënë të dy. Do të thonë që ne sot kemi një profesion krijues, dhe unë mendoj që këtë trashëgiminë do ta çojmë përpara deri që të jetojmë. Pra unë mendoj që kemi një armë shumë të fuqishme, pra që është arti, dhe shpresojmë që ne me artin tonë të transmetojmë sa më shumë emocionet të mira për publikun tonë shqiptar apo latë botëror. Keni bërë pra kështu dhurat për ditëlindje për babain tuaj. Nderuar miq, keni ndjekur këtë bisedë tetë interesante me tre të ftuar, ose më sakt me një të ftuar, me familjen Tukiçi në përgjithësi, për vlerat e zotit Ibrahim Tukiçi, por faktikisht edhe në një sër pyetjesh që ne jemi ndalur gjatë gjithë kësaj hapësire të emisionit tim të përjavshëm Ora e Kulturës. Nga unë Aulon Kalaja, do të takohemi në tjera transmetime.